i të vlera. Edhe në rrug, edhe në klub që t'ka jena. Rap muzik na ju bina sa të jeta. Quti të këta ku po bojna se në mceta. Jeni të në vërë në ngusa në festa. Na ju bina se e vinë ta më gangsta. Qitë të vinë vërë në kosi në mesta. Kipë në muzik, vëna ju në rëmën ekstra. Në shumë si, në tërë, ta më në reper. Ditën në për rrugë, natën veç me kërë. Se sa herë që jem knej, publikën për veti këthej. E boj me një herë për veti që ato që e kumë në shej. Okej, okay, it's show time, time. We back and rap normal. Rapi me refekt, efekt perfekt. Se na jena për mi kejt, nuk jena t'njejt. Me asje për rrugën, ja. Kur na jem tu, lirish largu nuk